turnë patos dhe në gjithë teritorin e Shqipërisë, kur kemi zhvilluar fushata, kur kemi bërë takime, natyrshëm, si kudo, ndeshëshim me të njëjtat probleme. Dhe përsëri ndeshëm. Çdo bëhet me infrastrukturën, në lagjen time, në qytetin tim, në bashkinë time, në njësinë time. Çdo bëhet me infrastrukturën elektrike, në bashki, në lagje, në shtëpinë time. Çdo të bëhet me ujin e pishëm, çdo të bëhet me qendrën shëndetësore, çdo bëhet me kopshtin, çdo bëhet me çernin, çdo bëhet me qendrën shëndetësore, po me spitalin, me shërbimin, po me punësimin, po me statusin e naftarit, e kështu mund të vazhdojë atje. Kjo ka qenë detyra tonë atë shtëpi. Për dy mandatet kemi qenë qeverisë. Do fitohet betejë me pandeminë? Atë e vendosni ju me votë? Do fitohet betejë për përfundimin dhe pitisjen e reformës drejtësi? Atë e vendosni ju me votë? Spitali Fjerit do të vërtet dallëdyshe elitare mjekësisë shqiptare? Atë e vendosni ju me votë? Po nuk mjafton spital, ne kemi nevojë për infermer, për mjek. Dhe jemi duke punuar së bashku me kryeministrin që në Fjerë të krijet një universitet mjekësie për studentë infermerie dhe mjekësh. Pran këtij spitali elitar. Në qoftë se vlerësoni që ne kemi bërë punë, pavarësisht të kushteve vështira, sigurisht kërkojmë mbështetjen tuaj. Prandaj datën 25 ju do të vini në kutinë e votimit që asfalti do bëhet në çdo lagje të patosit, do vejnë cilësi dhe nësasi 24 orë në çdo shtëpi të patosit, që energjia elektrike do jetë në voltazhin e duhur në çdo shtëpi, që qërja, kopshti, shkolla, do tjetë në atë nivel që fëmijët tuaj tjenë të garantuar, që kontroli teritorit do të vazhdoj të bëhet, që ligji mbi të gjitha do sundoj për të siguruar jetën e qytetarëve, që infrastruktura e tokës lidhur me kanalet kulluse dhe vadice do bitise, apo do lihet aq sa është bërë deri tani, që tapitë tokave dhe të shtëpive do merren apo nuk do merren. Në datën 25 ju duhet vendosni atë që subjekti jon politik thotë që fëmia nga 1 deri 6 vjeç, për të gjitha familjet që kanë resurse të duhura financiare, të marrin bonusin 100.000 lekë për 6 vjet. Kopsht të çon. Kur vetëm shkollë fëmia në arsimin e detyrueshëm ti marr tekstet falas. Duhet vlerësuar na shumë gjëra leadershipi, po tre janë themelore: vizioni, ambicia, energjia. E pra, ne jemi krenarë që drejtuesi jon, përfaqësuesi jon, kandidati jon për kryeministër, ka bërë punë kur ka qenë kryetar bashkie, ka bërë punë sot që është kryeminist. Fal vizionit, fal ambicias për të bërë gjëra dhe fal energjive për të shkelur çdo pllan territorit të Shqipërisë. Ja pse ne kërkojmë që atë ditë veç vlerësimit tuaj për punët e bërë, veç vlerësimit tuaj për angazhimet e marra, të vlerësoni për të besuar se çdo popull meriton atë që zgjedh. Qytetarë të Patosit, të Zharzës apo të Rushdijës, të Fjerit, të Lushqës, të Divjakës, të Pallakastrës, do ta justifikojnë këtë besim dhe këtë pritshmëri që kanë socialistët e Shqipërisë. Duke i dhënë këtij programi, kësaj alternative, këtij leadershipi, mandatet e duhura për të qenë një majorant solide për të realizuar të gjitha reformat, kaq të domosdoshme, kaq të munguara, kaq të vonuara, në atë dhe unë tonë përbashkë.